Kosova ka hyrë në listën e shteteve të sigurta sa i përket pandemisë COVID-19. Kjo merret vesh nga burime diplomatike në Bruksel. Presidenca portugeze e Bashkimit Evropian ka përpiluar listën e re të shteteve të cilat në bazë të situatës epidemiologjike mund të konsiderohen të sigurta. Krahas Kosovës edhe vendet e Ballkanit janë përfshirë, siç është Mali i Zi dhe Bosnia. Kosova ka hyrë në listën e shteteve të sigurta sa i përket pandemisë COVID-19, merret vesh nga burime diplomatike në Bruksel. Presidenca portugeze e Bashkimit Evropian ka përpiluar listën e re të shteteve të cilat konform situatës epidemiologjike mund të konsiderohen të sigurta. Krahas Kosovës, nga vendet e Ballkanit Perëndimor janë përfshirë edhe Mali i Zi si dhe Bosnia dhe Hercegovina. Ambasadorët e shteteve anëtare të BE-s e kanë miratuar propozimin e fundit dhe lista e shteteve të reja të sigurta hyn në fuqi deri në fund të kësaj jave. Statusi i shtetit të sigurt sa i përket COVID-19 nënkupton se qytetarët e këtij vendi mund të udhtojnë në shtetet e Bashkimit Evropian e këtu përfshihen edhe ata që nuk janë të vaksinuar. Ndryshe Bashkimi Evropian i përditëson listat e shteteve të sigurta çdo 2 javë konform situatës epidemiologjike sa i përket koronavirusit. Në takimin e mesit të qershorit, ndër shtetet e sigurta ishin radhitur Shqipëria, Maqedonia e Veriut, si dhe Serbia. Për të siguruar statusin e një vendi të sigurt, në këtë shtet duhet të evidentohen maksimum 75 raste pozitive për 100.000 banor në 14 ditët e fundit. Ndryshe, ekziston edhe ashtu quajtura frena emergjente, në bazë të së cilës mund të reaktivizohet ndalesa udhëtimit për ato vende ku situata epidemiologjike mund të përkeqësohet.